Party's over and you don't look so good. Lejtë në shkundi mu ishë pomër edhe dhe i të një sanat po ndrojnë të mundu më koni njeti koj është jam jam a jo pa shiketi njeti shurë që të qërkujnë si ap lejtis shpetit harojnë si të bojnë frajrë për veti mas të një shkohëm i dhonë në fond ma para se me pozdi shka ma shumë na a po të kutona të kom shka këtu vrindje të të kona s'kom shka shpjegona vesh po sigurona që je mirë edhe me njëherë po lagona komër shumë tëftë edhe s'kodesh iram rej fërt jetë unë e presh me kulli apo në të të vetë unë si kërë unë e faktur vetën që s'muna me ta ofru unë e ty jetën e ondrave shtigjeve tarta brigjeve t'kaltra jetës tonzave t'lakta lot limbje lot faqe tuat lakta serish të dhe pjaga.